Situata e rënduar e motit me reshe intensive dhe erëra të forta ka krijuar probleme në disa nga bashkitë e qarkut të Shkodrës. Gjatë natës së kaluar në bashkin Fusharrës ka patur dëmtim të disa rrugëve rurale në Fierz, Iball, Blerim dhe Çafmali. Në katër bashki tjera, Shkodër, Puk, Malësi e Madhe dhe Vau Idejës, nuk raportohen probleme me akset rrugore në territoret respektive. Problemet me energjin elektrike janë shtrirë kryesisht në disa zonat të shkodrës, malsisë e madhe dhe pukës, si pas o she e ka defekte në linjën e tensionit të mesëm në Fidrin Mid, në stacioni Fush Ares, në Fidrin 4, në nën stacionin Rends, dërsa janë për energji elektrike, pes kabina në Fidrin 3, të nën stacionit koplik. Në bashkin puk, energjia elektrike është rikëthyre në orën 22.15 të mbrëmjes të së djeles, pa energjia elektrike mbeten fshatrat e njësis administrative i balë në puk. Ga rëshë drejtoria e rajonit të verjut, bëhet me dje se nuk ka probleme me qarkullimin në rrugët kombetare, që ajo në bikqyre mirë edhe nga drejtoria e ujitjes dhe kullimit në lejsh, raportohet se si nuk ka probleme me sistemin e kullimit.